gjendet i plagosur në qeli greku i dyshuar për vrasjen e studentes. Si pas medjave greke, 21 vjeçari grek i akuzuar për vrasjen e studentes greke, më 28 nëntor 2018 në Rodos është gjetur i plagosur në burg. Me gjitha të, si pas dëshmive të familjarve të ti, a i është vetë plagosur duke i rën murit me kokë. Ata kanë shtuar se 21 vjeçari nuk ka qënë mirë nga ana mendore kote fundit. Kujtojmë se disa kohë më parë, në qelin e burgut është dhunuar dhe i riu shqiptar që akuzohet për bashkëpunime të në vrasjen e Helenas. Në rjet është përndar një video, ku shihej një grup të burgosur ish grek që e godis një shqiptarin me shkelma e grushta. Ndërsa i lutej të ndaleshin dhe u tregonte se nuk ishte kryer asnjë krim.